أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، فلن تنين في الأبريمة تكون لتم الله عز وجل وصلوات والسلام على أدرق محمد عليه الصلاة والسلام باشا دمشير عز وجل وعلى شوكبتا فميل نتي شوكتي سنشار بسنك تنبيجيث حتى أشياء قصوني دريدي دين أجوكيمت. Ora namazit të gjumos, gjumosja e lënë pas, kemi fillu të flasim rrëth një teme shumë të rëndësishme, ajo është disa cilësi të pejgamberit a.s. që i ka cekë Allahu Azzawajal në Kur'anin famlart. Është vazhdimi asaj teme, me vetë me qëllim që me përfundu këtë temë pasaj para gjumos, si çdo javë, me vazhdu me temë të re. Cilësia radhës që Allahu Azzawajal e ka cekë për këtë pejgamberin Kur'an është, se Zoti Gjellewala i a dha këti pejgamberi vullin e të gjitha librave qëllore, i a zbriti Kur'anin famlart, që me të Zotë Gjellewala endëroj edhe pejgamberin e ti, sallallahu alaihi wasallam, po edhe ketë umet. Për të syu Allahu Azza wa Jalla tha, inna nahnu në zëllë dhikrë, ne jemi ata që shpallëm librin, ndërsa në surën Kebut tha, ne të shpallëm ty këtë libër, ajeti 47, pas pjesa ajetit, ndërsa në surën Taha tha, ma nëzënle aliki l'Kur'ane, li të shka, na nuk të kemi zbrit Kur'anin për të të rëndu ti o Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jalla kuadrë kësaj, që shë ka zbrit librin e fundit pejgamberit aleyhi sallam, Kur'anin famlart, gjithashtu Allahu e bëri pejgamberit fundit Muhammedin aleyhi sallam, vule gjithë pejgamberve. Tha Zotë Gjellewala, Rasulun e Hazabaj dhe Katarlajt, ma kene Muhammedun e ba ahadi mirë rëgjallikum. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. محمد عليه السلام كاتشين بابا ياسين براي بورave tuaj, por ai ishte i dërguar Allah dhe vule gjithë pejgamberve. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall do ta bëj Muhammedin alayhi salatu wasalam që ai të jetë i kënaqur, do thot alayhi salatu wasalam, me dhuntit dhe begatit e Allahut Azza wa Jall. Si në këtë botë ja ka plotësuar këto dëshira, do të ja ka dhënë gjërat që ajo bëj kënaqur me Zotin Xhelaluala dhe ka qenë i kënaqur dhe do të jetë i kënaqur me Allahun nesër ditën e gjykimit. Wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Në surën Duha ajet 5 Allahu tha, Allahu Zoti jot o Muhammed sallallahu alaihi wasallam do të jap ty. Do thotë aq shumë sa ti do të jesh i kënaqur me atë që Allah ti ka dhënë. Gjithashtu për cilësive të Muhammedin alayhi salatu wasallam që Allahu azza wa jalla ka thënë Kur'an ose Allahu azza wa jalla ja dha kauthirin, inna a'tayna kal kauthar, ne ty do thot të dham shumë të mira prej tyre lumin kauthar. Gjithashtu dërgimi i pejgamberit sa për cilësi e të dërguarit të Allahut që ka thënë Allahu Kur'an ishte dhurat e madhe për besimtarët. Allahu thanë surën Al Imran ajet 164, Allahu dha dhurat e madhe besimtarëve ku ndërta nga mesu të dërgoj të dërguar. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall për cilësive të këtij pejgamberi se Allahu në moshën rinore, në rinin e tij, Zoti Xhelaluala i hapi dhe i pastroi gjoksin e tij. Kryesore dërgoi melekë Zoti Xhelaluala për t'ia pastruar gjoksin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për ta syë Allahu Azza wa Jall tha: "Alam nashrah laka sadrak?" A nuk ta kemi hap në ty gjoksin. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla tha në këtë sure që Allahu i ka largu brengën, barën, e cila rëndon të shpinë në pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për të syë Allahu Azza wa Jalla tha, o dhana anke wizrak, alladhi anqada dhahrak. Na tyje ta kemi hjek barën, e cila e shtyp të shpinën tënde, do thot, barë e madhe, derti madhë, që Allah e kishte pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Zotë Gjellewala i a letësoj, që ky mesazh me të cilin ka ardhur pejgamberi i tij të shkojë në vend edhe të ecë sipas mënyrës së duhur. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall për cilësive që i ka thënë Kur'an pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i tha dhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në surën Duha ajet 4 duke i treguar që bota tjetër është shumë më e mirë se sa kjo botë. Wal akhiratu khairul laka min al ula. Bota tjetër i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është më e mirë për tyje se sa kjo botë që je duke jetuar ti në to. Gjithashtu Allahu e dërgoi pejgamberin alayhi salatu wasallam të thotë që të nxjerr njerëzit nga errësira në dritë, në errësirën e punëve të këqija, nga errësira e punëve të këqija në dritën e punëve të mira.
nga arsira e shirkut të idhëtarisë në dritën e tauhidit dhe besimit. Allahu tha për të nxjerrë ata që besuan dhe bën punë të mira dhe prej errësirës në dritë. Gjithashtu Allahu azza wa jall prej cilësive që ka se këtij pejgamberi në surën Ahzab ajete 4, 5, 6, 7, ose Zoti e dërgoi këtë pejgamber si dëshmues, lajmëtar, përgëzues, qortues, si haris dhënës dhe bishtar ndihmues. Tha Allahu azza wa jall: "Ya ayyuhar rasul" O ti pejgamberi Allahut azza wa jall, inna arsalna ya nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashshiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idhnihi wa sirajan munira. Fat o ti pejgamber, ne ti kemi dëguar ty dëshmues, lëmtar, përgëzues dhe qertues dhe me urdhën e Allahut thirrës për në rrugën e tij dhe pishtar dëgjues. Wa bashshir al-mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Ati jepu si hariq besimtarve i manlive se prej Allahut ata kanë dhunti të mdha. Gjithashtu Allahu azza wa jall për i cilësive që i cekët pejgamberi sa në Kur'an është se e ka cekët dhe si Ar-Rauf edhe Ar-Rahim. Thot ka qenë i butë pejgamberi sa me besimtarët, me njerëzin përgjithësi dhe ka qenë Rahim, mëshirues, do thot i mëshirshëm. Qase mëshirues është vetëm Allahu azza wa jall, ndërsa ka qenë i mëshirshëm pejgamberi sa me dhimbshëm. Për arsye Allahu azza wa jall në surën Tauba laqad ja'akum ar-rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Juve ju erdhi një i dërguar nga Allahu juaj, është i dhimbshëm për vuajtje që ju po ju përjetoni. Nga sa është lakmues i rrugës së drejtë për juve, është i ndjeshëm, i butë dhe i mëshirshëm për besimtarët. Për cilësive që i ka pasur ky pejgamber është se thot ka qenën alayhi salatu wasalam po i ka ardhur keq edhe për idhëtarët sepse ata po mohojnë. Për të syë Allahu azza wa jall thot tha në surën Kaf: "Fala'allaka ba'khi'un nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bi hadha al-hadith asafa." A thua ti do ta shkatrosh veten tënde nga hidhrimi që e ke për ta se s'po besojnë, nëse ata nuk i besojnë këtij ligjërimi që na ty ta kemi shpallur. Do të kryen nëse nuk e besojnë Kur'anin famlar. Edhe nëse nuk e besojnë Kur'anin, atë si besojnë Zotin xhallahu ala, as shpallës me të cilën ka ardhur alayhi salatu wasalam. Gjithashtu prej veqërive dhe cilësive që i ka seka Allahu këti pejgamberi në Kur'an është se Zoti xhallahu ala e dërgoi pejgamberin për gjithë njerëzit dhe xhinët. Do thotë Rasul ath-Thaqalain që shtohet në gjuhën arabe për njerëzit dhe xhinët. Allahu azza wa jall tha në surën Jin, fillimin e surës: "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na Qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bih." Olen nushrike bi rabbina ahada. Thuaj të jo Muhammed sasem, mua më është palos një grup nga gjinës i vuri vesh dhe dëgjoj Kur'anin që na ledzum apo që unë ledzova dhe than: "Ne kemi dëgjua një Kur'an i cili mahnit që udhëzon rrugën e vërtet, andaj ne i besuam ati Kur'anin ledzimit dhe i besuam Zotit ton, andaj kur në kursesi dhe në asnjë formë, asnjë mënyrë nuk dhe të bëjmë shok Allahut azze u gjelë." Gjithashtu Allahu azza wa jall dëshmon për misionin e këtij pejgamberi, që është prej veçorive që Allahu i ka thënë pejgamberit në Kur'an. Allahu tha: "Ya ayyuhan nas, qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina." Në surën Nisa ajetin 67, o njerëz, juaj ju erdhi i dërguar i Allahut me të vërtetën nga Zoti juaj dhe me dritë, e cila është, do thotë, e theksuar dhe e dalluar. Për veçori e këtij pejgamberi se edhe Isai alayhiselam do thotë kishte pala lajmëruar ardhmën e pejgamberit alayhiselam. Bile gjithë pejgambert e kanë bënë para lajmërim të tillë sipas sunetit të pejgamberit alayhiselam. Për të arsye Isai alayhiselam Allahu thotë biri i Marijemes tha: "Wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismihi Ahmed." Dhe ju përgëzoi, ju para lajmëroi po një të dërguar të Zotit që do të vjen pas meje, emri i të cilit është Ahmed. Nga sa njerëzit u mësuan me ndi emrin Muhammed sallallahu alajhi wasallam, por edhe për emrat e tij të bukur është Ahmed. Pastaj prej veçurive të këtij pejgamberi jonë është edhe që ka thënë Allahu në Kur'an se gratë e tij janë nëna të besimtarëve. Për të arsye Allahu tha: "Gratë e tij e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam janë nëna të besimtarëve në surën Ahzab ajeti 6." Dhe normalisht kush i bindet, do thotë Allahu azza wa jalla dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të shpërblet shumë.
prej vequrive të dhe cilësive të pejgamberit në Kur'an është o me yuti Allahu ar-rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika fadlu min Allah. Kush do të bindet Allahut dhe pejgamberit do të jetë me ata që Allahu i ka shpërblyer më të mira, pejgamberët besnikë të dalluam, dëshmorët dhe mesë të mirë, sa shokët mirë ata dhe kjo është begati Allahut që Allahu ja kujdoje. Pastaj o me yuti ar-rasul fa qad ata Allah, për cilësive është që ka zekë Allah në Kur'an këtë pejgamberi se kushin nështuat pejgamberi vetë se ju ka nështuat dhe Allahu Azza wa Jalla. Gjithashtu ka kuar fituarat ma Allah me jothe Allahu Rasulahu faqad faza fawzan adhima, kushin nështuat Allahu Azza wa Jalla dhe pejgamberi selam të thot ka kuar një fitore të madhe. Edhe pejgamberi selam ka fol për vetën e tij për shumë hadithe, por do të çojmë disa nga ta. Hadithi Buhariu tha pejgamberi selam bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Allahu ka dërgu mua që me i përsoz virtutet e larta të moralit. Nuk do thotë që të kalu mos ka pas moralit pejgamberi të tjerë, por e kupolla dhe ajka edhe gjitha moraleve të larta ka ardhë dhe u përsos me pejgamberin alayhis salam. Gjithashtu, tha pejgamberi selam në hadithin e vërtet të Buhariut, më ia dhan pesë gjëra të veçanta që nuk ju kanë dhënë asnjë pejgamberi para meje. E para është, Allahu më ka dhënë fitore duke u futur frikën armiqve të mi një muaj larg. Për mua dhe umetin tem, toka është bërë në falje dhe për të martë e mund. Kështu që, kushdo që nga ndjekësit e mi, të thotë mund të falet ku dhe kur të hykua namazit. Është në fush, është në rrug, është në vend të kuptuat të pastra. Plaçka luftës është bërë halal për mua, ndërko që nuk ka qenë halal për askën para meje, tek pejgamberët e tjerë, tek njerëzit e tjerë. Më është dhënë drejtë për të ndërmjetësu, kjo është dhëtë specifik që Allah ja ka dhënë pejgamberit selam. Çdo profet u dërgu tek kombi i tij, tek populli i tij, ndërsa unë jam dërgu për të njerëzimin. Do thotë e ka dërguar Allahu zotë për gjithë njerëzimin. Pastaj tha, rasti im apo çështja ime në krahasim me pejgamberët e tjerë si shembulli i njeriu që ka ndërtuar një shtëpi, të cilën e ka plotësuar dhe ka përsos përveç një vendi ku mungon një tull. Njerëzit që hynë në të, kënaqen nga bukuria e saj, por thonë sikur ta kishte edhe këtë tull ky vend. Kjo shtëpi do të ishte e mrekullueshme. Pra do thotë tulla e fundit. A thot e kësaj shtëpile e shembulit pejgamberëve është Muhammed a.s. që e ka zbukuru gjithë këtë shtëpi dhe thot më një figurative të pejgamberëve, zinxhirin e pejgamberëve të Allahot azze o gjel. Edhe këtë hadith e ka transmetu Buhariu. Pasaj një transmetim qëtër Buhariu të thot përvesh një vendi ku mungon një tuk. Kështu pra unë jam kjo tuk dhe vull për mbjullse e pejgamberëve të Allahot azze o gjel, thot që është pjesë e hadithit të lartë kur. Pasaj hadithi qëtër që ka shënuar Imam Ahmedi në Musnedin e tij, unë jam thënë duaja pranuar të cilën e ka bëu Ibrahim alayhis salam, për gëzimet të cilën e ka lajmëruar Isa alayhis salam dhe vërtetuesi i asaj që nëna ime e ka parë kur më ka lindur, ku nga ajo ka dalë një dritë e fortë e cila ka shndritur pallatet në Shiri. Pastaj në hadithin e Imam Muslimit thotë pashat natyrën e të cilët është shpirti i Muhamedit alayhis salam. Nuk ndodh që ndonjë njeri prej kësaj bote, jehudi apo gishtër, të dëgjojë atë me të cilën kam ardhur punë. Edhe vdes pa besu e që të mos jetë prej banorët e zjarrit. Edhe nëse është bamirës, edhe nëse duket njëri i mirë edhe kështu me radhë, nëse se ka besu, atë me të cilën ka ardhur, pejgamberi sa ka hyrë në xhenem. Do thotë nëse vdes në këtë gjendje, që do thotë obligohet hyra në Islam e judive, krishterëve dhe të gjithë të tjerëve që janë në devijim. Pastaj e ka transmetuar Muslimi se hadithin e vërtetë tha pejgamberi sa gjendja ime dhe e juaj i ngjan një njeriu, i cili kur ndizet zjarri dhe do thotë afrohen, do thot, flutrat e natës, bjen te, do thot, afrohen ka zjarri se din që a i djeg, thot, a i përpëqet t'i pengoj ato. Do thot, unë ju mbaj prej mesit që t'ju ruaj nga rënja në zjarën, ndërsa ju përpëqeni të shpëtoni prej duarve, të largoni nga durët e mija dhe të futen e në zjarën. Njëjtë do të sigur se, do thot, një natë ersir, ndezet një flakë një zjarë dhe flutrat normal nuk din, insektet edhe gjumën vërzulen te. Dhe dukush për njerëve të nëtonë me i shpëtu, po ato ikin nga duar, se se din zë dëmin e zjarët edhe bin tonë. Qështë është dhe puna njerëzve, për nga nësëmë është mundu me misionin e ti, me din e ti, me dhuntina Allah të azogjel, me davetin e ti, fjallët e tina që me në këshilu neve dhe me u kujdes për neve se ka qeni e dhimshëm edhe i but, alaihi salatu wassalam. Gjithashtu tha për nga nësëmë adithin e muslimet, unë jam zotria i bive të ademit i mindi kiametit. Edhe nuk mburëm atë se llogariston me një mëndësi. Jam i pari që të të dal nga varri, jam i pari që të ndërmjetësoj dhe i pari që të të pranohet ndërmjetësimi. Tha alayhi salatu wa salam, dhe thot për të tregu, thot se Allahu azza wa jalla ka dërguar nga e ka dalluar nga pejgamberët e tjerë
do thot ket pejgamber te te ti sallallahu alaihi wasallam do te gadallahu allahu azza wajal do shojm pastaj edhe bash kohësit e tij që kanë bashku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ligjratën e arshme edhe pastaj do thot edhe dobit e dërgimit e salavata për pek për ket pejgamber te allahut azza wajal dhe takimin e arshëm zotit e muslimirë walhamdulillahi rabbil alamin.